4 persona kanë rënë në prangat e policisë pasi dyshohet se ushisnin kokainë në sasi të vogla personave të ndryshëm në zonën e bllokut. Operacioni antidrogi koduar Delcin ka çuar në sekuestrimin e 276 gram lëndë narkotike e dyshuar kokainë, 2 automjete si dhe 7 telefona celular. Arrestohen shpërndarësit e kokainës në blok, të arrestuarit janë nga Tirana dhe vetëm njëri nga Berati. Në rrugën Nikola Jorga, në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative që dispononte seksioni për hetimin e narkotikëve në Drejtorinë Vendore të Policisë së Tiranës, ka rezultuar se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kryenin aktivitetin e kundralishëm të shitjes së lëndëve narkotike të dyshuar të llojit kokainë në sasi të vogla personave të ndryshëm në zonën e bllokut. Janë arrestuar në flagrancë Aziz Meta, 35 vjeç, banues në Tiranë, i dënuar për trafik armësh dhe lëndë narkotike. Përparim Kalbaj, 46 vjeç, banues në Tiranë, Alex Kanaçi, 35 vjeç, banues në Berat dhe EB, 23 vjeç, banues në Tiranë. Gjatë kontrollit fizik u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 276.6 gram lëndë të dyshuar narkotike e llojit kokainë. Operacioni antidrogu kodua Declin dhe të rinjt lëviznin me 2 makina.